me runi po bojnë muhabet. Çka po folni? Tregon çka ke tu ful me një tjetër. I thash që nuk ka lidhje edhe nëse e hum se nuk prish punë. Nuk prish punë. Te çaj the? Ne i thash, mënova që ai Zori? Zori është dhe i ngjash, po ai është dhe. Jo, më qenë dhe i ngjash për thënë me një herë. Doja kryet me një herë që na kanë jep pak minuta edhe për televizion me zgjat pak ma shumë spektakli atë. A kine lujt në herë njëtë në juj, qka po prejk? Jo. Te po, ku ke lujt? Në shtëpi. Në shtëpi, qështë e improvizoni qka po prejk në shtëpi? I me ndo një frut apo me ndo një pije. Po, ama kutijat qështë i bëni, po më interesan? Me paketa, kështë? Me paketa. Me paketa, ose i tërë të trosh, kuti të pucave, me diçka mundeni pra me improvizu prend nëse po ja u kërkujnë. Mit e jujt me lujt qka po prejk në shpe. A është lujt stresu se rëmë për ty me lujt qka po prejk? Kurse din qka po prejk? Jo. Jo, ardhë? E jo, asmo. Asë për ty nuk të streson me lujt qka po prejk. Mirat herë, runi ka fiti fundit, o artin pe lujt me zgjeda. Po dërnë me provu i pari? Ok. Cëllën ku ti, po dërnë me njësë? E të bardhën. Bardhën, ok. Hajde, provoj e të bardhën. Rënd të dolim kështu. Hajde këtu të unë, Roni. Të larguhemi vetëm të dolim ekranin, ju lutem, se po e shohin fëmijët tona që, bravo, falim dirit shumë, regjia jonë të mrekullue shumë, nuk e shohin tash. Gati, i kemi dy prova, për kullu pak, vendosi dy durë, tonë e ko me shplu, i ke dy mundësi për me qëllu, nëse e qëllu njërën, dhe të konsiderojmë si të sakt. Filoje me prejk, brenda, nuk për e lupin pjatën, por brenda, apo të utësh? Unë isha të utë. E kështë ditë, Roni? Rona, e kështë ditë që është? Ndoshta. Ndoshta. Artë, gjithë? Gjithë, po jënë do gjithë specifike, ama edhe nuk mundet bashkë me që lukëshu që mundemi me konsideru si të sakt. Merja pak erën, a kështë ditë që ka është me erë, apo jo? Durës, jo, e shikoj. A e kështë ditë që është me erë, jo. Jo, është pak e pështirë me ditë kërë prejka, ashtu e kemi gjithët e rukollës, por gjithë, po e konsiderujem si përgjigje të sakt. Runin, të marim të kutje, po arënës edhe runin e din, që ako a brenda, atëherë fitusin e përcaktojmë nuk kutje e tretën. Apo do në këto, apo të tretën, cëllën, po e ulloj me zgjedhe. Tretën, po do në me zgjedhe. A i gati? Po. Me të kafshu diçka të lutë e më zbërtit shumë se i kemi do fmi të flajtë të ofër. Për kullu pak, vendosi dy durët anash, one po e shumë. Që të kafshu ana? Mësë shiqa? Mësë shiqa, s'dush me shiqo. Jo, për të nështë. A për provon a jo? A pjallim fitorën artit? Nuk për dija mu e më kafshon tash. Se dija sonë, më zbërtit shumë. Ja, po duhe thonë që falu në kafshu. Në shtas të kafshon? Në shtas të kafshon. Provoje, provoje. S'kafshoj, shtuve, qka është. Mëse shiko, vetëm mundu me qëllu, s'po mundu e shkërqysh me po. A e kështë ditë me prikje qka është? Mëse tregoj amrin veç a e kështë qëllu, në është a ju, a? Qka është aty, qka kemi aty? Po me ndoj se është një... Qka mundet me qenë? Ndo një frut? Më shumë se sa frut është... Ti shka e nxajshme me frutat e kundër të ndërshat i thejnë? E perime. Po. Hajde, qka mundet me qenë? A muj? Po, veç lëshaje, veç dorës, mundesh me jamari, Ronani, pëse sështë që kanë shumë erë. Jënë perime, diqysh se pa erë. Edhe për që ato i hojnë shumica e finë. Provoje, i ki dy mundësi. Dy mundësi, ki provoje, thuje një, po. Qa po mendojnë që është e para? Po mendoj se mundet më konë e kjo. Kosh, në thuaj. Hajde, Runi, ana një përgjigje, qa mundet me qenë? Mundet më konë një...
perime, po. Po? Cila? Cila? Së tash. Ah, e nëzire. Tro, po, tash e pe. Po dhe? Tash e pe, qka është? Është patate. E në ashtu gjati shumë, nuk e dike. A e dishe që është patate? Jo. Nuk kujtu, bësa. Jo, kështu që Arti është fitusi i lojës edhe ke qëndru shumë gjatë të mendu, ka ble kohë, sa ka mujtë, e u mundu me ju kujtu, po në të njëherë nuk të kujtu, o të atë përqejmë për ndryshëm i hongër patuatet? Po. Po, kur të ati që kosh për i prendve. Me i bo edhe e kështë e dëntash. Nëse ndihmoni pak prendve në kuzhinë, me i prejk pak frutat edhe perimet, kur gatuin, pak një dorë me ja u jep, atër e dini ma mirë Arti të lumë. Bravo, për zbulujem edhe tretën që ka pas për hirë shikuzve, në shta që janë kurështar me ditë që ka kemi qitë në kutin e tretë. Kitë rukulla pas ka rohë, dikush i pas ka ndru vendet, kërpuda, pra kemi pas. E kështë ditë në shta këta ma leta, po? Po, unë isha unë me po me plej krej, e kështë ndjenë. E kështë ndjenë ma shumë kërpudën, ty e kështë ditë ma shumë kërpudën. Po, të apim dhuratën tënde, që është edhe shpërblimi i fundit për këtë pas dite, është nga Kinemaja Cineplex, e keni një pako me menu ushqimore, me pia dhe me bileta për 4 persona, edhe në Prishtinë dhe në Prizren, cilin do prej kinemave që vendos me shku, mundesh me shfryzu. Tak, Zosh, dhuruat në tënde, për ndryshe ke shikusit pojftojmë me u antarësu, nëse shikoni firma në Kinemaja Cineplex dhe nëse jeni familje, antarësoni në klubin e tyre familjar, antarësimi është papagis, dhe ju du të përfitoni një kartel me të cilin soher që shkoni si familje, keni zbriti edhe në filma edhe në menyt ushqimore. Roni dhe Arti, bravo, dy super djemë, besoj që një knoqë. Sot në pas ditën bashkë me neve, Dirina dhe ty faleminderit dhe faleminderit dashur shikues, do të shihemi të hënën së bashku me epizodin ton të radhës. Mirëmbetje atëherë.